Evan Gershkovich, Paul Whelan dhe Alsu Kurmasheva, tre qytetar amerikan të liruar në këmbimin më të madh të burgosurve që nga lufta e ftohtë, janë kthyer në Shtetet e Bashkuara, ku pritën nga presidenti amerikan Joe Biden dhe familjarët e tyre në bazën ajrore Andrews pranë Washingtonit. Ata ishin pjesë e një grupi prej 16 të burgosurish që Rusia dhe aleatja e saj e ngushtë Bielorusia i liruan në këmbim të 8 rusëve që pombaheshin nga SBA dhe disa vende të tjera. Biden, i cili më herët gjatë ditës e cilësoi si historik këmbimin gjatë një konference për shtyp, i priti ata së bashku me zëvendës presidenten Kamala Harris, ndërkohë që pjesëtarët e familjeve, kolegët dhe mediat ishin në pistë po ashtu. Whelan doli i pari nga avioni dhe u përqafua me njëherë nga Biden, pasti i doli dhe Gershkovich, i cili u prit me duar trokitje, ndërsa përqafonte presidentin. 32 vjeçari u arrestua në Rusi në mars 2023, ndërsa raportonte gjatë një udhëtimi në Jekaterinburg, ai u dënua në korrik me 16 vjet burg për akuzat për spionazh. Nuk është keq, tha ai kur u pyet nga gazetarët se si ndihej, që më në fund po kthehej në shtëpi pasi kaloi 491 ditë në burg. Kurmasheva, 47 vjeç, nëna dy fëmijëve, u arrestua në Kazan në tetor 2022 dhe u dënua me 6 vjet e gjysmë burg. I pyetur se çfarë do t'i thoshte Putinit pas këmbimit, Biden tha: "Mjaft", duke ju referuar arrestimit dhe dënimit të amerikanëve nën akuzat të dyshimta. "Nuk pajtohem me këtë. Lërini këta njerëz të kalbe në burg sepse mund t'i këmbejm me njerëzit tan", shtoi presidenti, duke hedhur poshtë më pas kritikat se këmbime të tilla mund të bëjnë që amerikanë të tjerë të burgosen. Kur njoftoi për këmbimin e të burgosurve, Biden kritikoi Rusinë për zhvillimin e gjyqjeve të sajuara që çuan në burgosjen e Gershkovich, Whelan dhe Kurmashevës, duke thënë se të tre ata u akuzuan në mënyrë të padrejtë se ishin spion. Më herët Biden tha se u nevojitën lëshime të rëndësishme nga Gjermania për këmbimin e të burgosurve, pasi ajo liroi kolonelin e FSB-s Vadim Krasikov, që ishte dënuar për vrasjen e një ish militanti çeçen në Berlin në 2019-ën. Në këmbim u përfshin dhe Vladimir Karamurza, me shtetësi ruse dhe britanike, që u burgos për shkak të komenteve kritike për pushtimin e plotë të Ukrainës nga Rusia. Pasi të kenë kaluar kohë me familjet dhe miqtë të tyre, të liruarit do të udhtojnë drejt San Antonios në Texas për trajtim mjekësor e për të marrë në pyetje nga zyrtarët amerikanë.